teksa Komisioni Parlamentari Reformës Zjedhore në pëlli kapitullin e tim më 21 mars, pa mundur të prodhoj një draft në dy vite e gjusmë, eksperti i qështjeve zjedhore Krista Qkume komenton propozimet e deritanishme që mund të shërbejnë si një bazë për grupin e punës që të të ngrijet së shpeti pran Komisionit të ligjeve. Kume tha se nuk do t'ishtë dhe akord me propozimin e partijës demokratike për një zonë të vetë me zjedhore, duke shtuar se në vend, duan së paku 4 të tila. Nga 12 njësi zjedhore, Shqipëria duhet të ndahat me shumë pak se sakaq, ajo që ka në një grup qytetarës kemi bërë gati, do të kërkojmë kuvëndit të Shqipërisë që ta bëj në përbjet një draft ligji që do të drgojmë në kuvënd është të datë në 4 njësi zjedhore dhe në 4 njësi zjedhore pasaj të zbatohet uh, si të tilë. Kjo hap rrugën lekson po ashtu edhe votën e emigrantëve për të administruar më lehtë, se sa po ta kemi të ndarë në 12 njësi zjedhore, kryon mundësi më të mira për të qenë qytetarët, më të lidhur me përfajsus të tyre në, në kuvën pra lidhe i midi zjedhësi dhe, dhe të zjedhurit. Ku me tha se vota e emigrantëve një kërkes edhe nga i gjukata kushtetuese është letësisht e arriqma, në propozimet e tyra pësë dhe pëdë e pranojnë këto si do të shmëri, por janë të ndara për mënyrën se si do të procedohet. Absolutisht jam të arrishme, s'ka si problemi që fare. votimi nga është teritorin të vëndit, me registrimi para prakisht adresës uh, qytetarë që i banorë jashtë uh, Shqipëris, adresës i ka në vëndin kua i banorën këtu në registrin në gjindit civili në Shqipëri. E edhe uh, opozita është në të njëtë atë është dhe ajo dhe akord kështu tjetë, që do të thotë se Nuk ka është një vështirësi dhe unë do presi këtë do të zhidhin, kështu do të japin zhidhje këti probleme dhe nëse do të kemi në vot nga e ashtë teritorit, vot të emigrante, po në numri i emigrante që do të kërë mundësit voton do të jetë kash i vogë dhe i pa në karasim me numri total të emigrante. Eksperti që ështjeve zjedhore tha se për një reformë zjedhore të theluar si pas përtsaktimeve të gjukatës kushtetuese për hersin, votën e emigrantve dhe rekomandimet e osë bëja u dirë kako, por dirë tani s'ka pasur vullnet politik. Eksperti kume shpreson që atët a ketë grupi i punës që është dekorcuar të ngrijet për reformës zjedhore pranë Komisionit të, të Ligjeve.